Me moton libri për ekuilibrin njerëzor, për gjatë gjithë muajt e torë do të ketë një mori aktivitetës letrare që synojnë të forcojnë lidhjen mes lexuesve dhe librit. Fushata zhvillohet në një kokur të rinë në tërsi po praktisin letërsin artistike. Poeti laureate Luljeta Leshanaku thotë se gjithçka duhet të nisë nga bangat e shkollave. Një reformim kurrikule do të sillte ndryshimet e para. Një nga mënyrat për me të rreq brezin e ri, se po flitet shumë për brezin e ri, është reformimi i teksteve shkollore lidhur me letërsinë. Tjetër është jeta kulturore. Për fat keq, unë nuk di të ketë institucione tjera kulturore në Shqipëri, as fondacione që një farë mënyre krijojnë mundësinë e realizimit projekteve të kësaj natyre. Edhe botusit vetë kanë dorë që duke zgjedhur një strategji mundet që t'josh avash-avash, mund t'i afroj drejt librit. Por fatkeqësisht, duket se vëmendja e aktiviteteve në muajin e librit vijon të jetë përqendruar në Tiranë, duke lënë në hije qytetet e tjera. Puna me librin është të mjaftë mirë, në Tiranë sidomos, por siç e thash e pak më parë, kemi nevojë shumë me punë. Qoftë qytetet e tjera të mëdha si puna Durrësit apo Shkodra apo Korça, po sidomos qytetet e vogla. Kjo mund të jetë një nga përparësitë e punës sonë të një nga bashkëndimet e punës që duhet bëjmë. Shkrimtar, studiues si dhe njerëz të botës së librit u bën bashkë për të prezantuar kalendarin e aktiviteteve që do të mbahet gjatë gjithë këtij muaji.